Lagja e tre herojt në Shkodër prej vitesh ka qëndër më problematike të sajta kon furnizimit me energji elektrike. Kjo pranohet edhe nga inxhinierët e cilët thonë se pritet që në këtë pjesë të ketë investime, duku ndëruar e gjithë linja furnizuese. Ajo zonë furnizohet me linja 6 dhe aty është tenderuar projekti që ajo pjesë me kalu me një fidor kablor 20 kV. Dhe besoj duhet fillojnë punimet. Po, po, është me këtë listën e 13. Shumë shpejt fillojnë puna për ta rikuperuar. Kryesisht kemi marrë për të zgjidhur problematikën e qendrës ku kam shumë banor dhe pastaj shpërndajmë në pikat e tjera lokale. Puna do të ecë paralelisht në të gjitha rrjetet. Pra, janar gati mos gabojmë 14 fidera që do të kalojnë brenda muajit të ardhshëm në zbatim. Dhe pritet në nasjelin dhe disa fidera tjetër problematik. Si që tha dhe kërë inxinjeria, kemi arritur të thithim bas projekteve që kemi bërë, disa investime të themi që për kompaninë tonë janë të kënaqshme. Pra do të kemi një përmirësim shumë të mirë në rrjet. Shkodra si pas drejtuesve të OSHE, këtë vit është përfituese një sër projekte të rëndësishme. Pandemia nëse për disa institucione ka patur ndikim të pa diskutueshëm, duket se për operatorin energjetik ka ndodhur e kundërta. Pasi në 9 mujorin e partë të këtë viti, janë rritur në mënyrë të ndjeshmë arkëtimet dhe po ashtu janë ulur humbjet në rjetë.